14 Marsi, dita e verës, ka sjell një atmosferë festive në Tiranë. Të gjitha grupmoshat janë argëtuar në këtë ditë që prej 7 vjetësh është një festë zyrtare dhe kremtohet në të gjithë Shqipërinë, megjithëse kryeqendra e saj është qyteti Elbasani. Shumë kryeqytetas kanë zgjedhur kodra të liçenit artificial për të festuar këtë ditë, ndërsa bashkia organizoi koncerte me grupe të njohura në bulevardin Dëshmorët e Kombit dhe në zonën pedonale të ish bllokut. Lulet, simboli i kësaj feste, ka zënë vendin kryesor duke u shoqëruar dhe me ëmbëlsirën tradicionale, ballokumet e importuara nga Elbasani. Kryebashkiaku i Tiranës i pranishëm në festimet e kësaj dite duke përshëndetur të gjithë shqiptarët u shpreh. Qoftë kjo një ditë që paralajmëron një pranverë shpresë dhe qoftë pranvera që vjen një fillim i ri për Shqipërinë dhe për shqiptarët që e jetojnë jetën e tyre përditshme me të gjitha mundësit që kanë, por që ende nuk i kanë mundësit që meritojnë. Dita e verës është një festë e lashtë që mendohet të jetë festuar që në antikitet në nder të hyjneshës Diana. Simbolika e kësaj feste lidhet me ripërtëritjen e natyrës, me çeljen e luleve të para dhe ardhjen e pranverës.